Prošen dítěte došel meč, da miš zardat, prostě je mi soc bošku, a da prně tě tě recit. Njënga kërkisa të juaja më të mëdoja që i kam marrë në mesazhe që mi dërgoni, është që t'ju paraqes një recit me oblonda, ose ndryshe të njohura si napolitonka. Dhe unë munduem që çdo herë t'i sjell të gjitha kërkisat e juaja. Pasi po na afron tani edhe festa e Kurban Bajramit, atëherë vendosa që ta ndaj me ju recitën më të vjetër të oblondave, ashtu si që përgatiste nëna ime kur isha e vogël, sepse për mendimin tim është një nga recitat më të lehta, më të thjeshta dhe një nga ato më të shishmet, ndoshta për mua, sepse më kthen në fëmirin time. Pa humbur kohë, vazhdojmë me pregaditjen. Vazhdojmë tani që të pregatisim krimin. Në një tenxhere, pak më të vogël, do të shtojmë 250 gram margarinë, mund të përdorni edhe qalp të pakripur, por si që të cika më herët, unë do të bëj recetën njëjtë si që bënte nëna ime, ta e pregatiste me margarinë. Margarina, shtojmë 100 gram çokoladë. Vazhdojmë tani në zjarr të nga dalet dhe do të prisim derisa margarina edhe çokolata të shkrihen tërsisht. Po që prisim margarina edhe çokolata të shkrihen, vazhdojmë nga ana tjetër të përgatisim pjesën tjetër të recitës. 3 vezë të plota në temperaturë dhome, i shtojmë në një enë. E vezet do të shtojmë 200 gram me sheqer pluhur. I përzijem sheqerin edhe vezet për 2-3 minuta derisa të bëhen bashk. Pra vezet treten mirë me sheqerin. Nuk duhet që ta përdorni mikserin në këtë recetë, e gjithë përzierja duhet që të bëhet kështu me dorë. Tanit e përzierja e vezëve dhe sheqer pluhuri, vazhdojmë që të ashtojmë margarinën e shkrirë bashkë me qokolatën, kështu si është e nxehtë. Kjo e pse duhet që të ashtojmë të nxehtë margarinën dhe qokolatën, në këtë mënyrë vezët do të zihen ose do të pjeken këtu te krimi dhe nuk do t'ju ndjehet aroma. Vazhdojmë përzijmë mirë edhe për një deri në 2 minutë, derisa të sigurohemi që e gjithë masa do të bëhet bashkë. Vazhdojmë që të shtojmë aromë vanilje. Dhe me njëherë vazhdojmë që të shtojmë brenda biskotat e bluara. Në total do të në duhen dikon 250-300 gram, mos i shtoni gjitha, shtoni njëherë vetëm 250 gram, kjo sepse disa biskota trashen më shpejt, ndërsa disa trashen më pak, varet nga lloji biskotave që do t'i përdorni gjatë përgatitjes të kësaj recete. Pra po e dreni të unë kremi me 250 gram biskota është tamam i trash. Pasi po përgatisim oblonde, nuk duhet që ta trashim shumë kremin, dhe kjo krem do të trashet duke u ftofur. Kaq, mjafton. Dhe tani i marim oblondet dhe i vendosim këtë pjesën sipër. Njëherë vazhdojmë që t'i shtojmë nga kremi. Me lukë e përhapim kremin mbi tër pikën e oblondës. Vazhdojmë e vendosim petën tjetër, por duhet që ta shtypni shumë me duar. Tani pasi që ta vendos petën e dytë, unë gjithmonë e ndaj në gjysë. Vazhdojmë shtojmë përsëri krem. Vazhdojmë përsëri që shtojmë krem. Duhet punojmë shpejt, sepse kremi trashet shpejt.
Dhe për sëri, shtojmë krem. Nëse ju doni që ta bëni të tërë pikën, pa e prirë, duhet që ta dyfishoni tërë masën e kremit. Pra duhet që ta bëni dyfish. Por për mua kaq është mjaftueshëm, besoj se është mjaftueshëm për të gjithë, pasi këto duhet që të prihen në copa më të vogla. Por në rast se ju e përgatit një ditë në recetë për ndonjë rast, kur keni mysafir, atëherë dyfishone tërë masën. Tani pjesën që e ndonë në fillim ja shtojmë sipër. Tani e shtypim mirë. Duhet pa tjetër që ta shtypim që të nëngjiten të gjitha petat. Është mirë që t'ju vendosni diçka sipër, diçka pak më të rëndë. Unë do t'i vendos këto dy tegullat me krem, pasi janë pak më të rënda. Dhe do lejoj kështu që të qëndrojnë dikon për 20 minuta. Pastaj do të lejoj që të ftohet mirë oblonda për 2 deri në 3 orë. Të shtrëngohet mirë dhe do të vazhdojmë që ta ndajmë në pjesë më të vogla. Tani që është ftohur mirë oblonda, vazhdojmë që ta prejmë dhe t'i japim formën. Dhe të dashur miq, oblonda, si pas recitës të nënës time, është gati. E kam prirë, e kam servuar dhe do të vazhdoj që të shijoj me një kafe për një pasdite të bukur. Shpresoj që do të aprovoni edhe ju, dhe do ngjilni të kënaqur edhe nga kjo recitë.